Shikues të televizionit Klan ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Ardian Çapja, një emër i njohur për drejtsinë, është paraqitur i plagosur mëngjesin e sotëm rreth orës 9:37 në spitalin e Elbasanit. Sipas policisë lokale, 55 vjeçari dyshohet se është qelluar me armë zjarri pranë banesës së tij në lagjen e Min Matraxhiu. Familjarët e të plagosurit thanë se ai ishte lënduar pasi ishte rrëzuar në banesë, por policia dyshon se bëhet fjalë për një atentat ndaj tij. Kjo pasi pak minuta më pas u gjet një makinë djegur në dalje të qytetit në zonën e njohur si Fushë Mbret. Automjeti pa targa dyshohet se është përdorur nga autorët. Gjatë përpjekjeve për të çuar zjarrin është plagosur edhe një punonjës i zjarfikses 38 vjeç, pasi ka shpërthyer një nga plumbat që gjendeshin brenda në automjet. Drejt Elbasanit janë nisur edhe forcat Renea nga Tirana, ndërsa në pikat kyçe të qytetit janë ngritur pika kontrolli në përpjekje për të kapur autorët. Gjendja e Çapjas është e qëndrueshme në spitalin e Elbasanit dhe pritet që të transferohet në Tiranë. Do të flasim tani për situatën më të fundit nga koronavirusi në vend. Kështu 17 janë rastet e reja të identifikuara me koronavirus përgjatë 24 orëve të fundit, nga të cilët 2 janë mjek dhe 1 infermier. Vatrat më aktive aktualisht janë Tirana dhe Elbasani. Tirana dhe Shkodra janë qytetet me vatra të reja të virusit COVID-19. Nga 17 rastet e evidentuara nga epidemiologët, shumica janë në këto 2 qytete. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime për raste të dyshuara COVID-19, dhe për cilave kanë rezultuar 17 raste pozitive. 8 raste janë në Tiranë, 6 raste në Shkodër dhe 3 raste në Kamës. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive, por dhe rastet e reja, përkatësisht në proces hetimi në Tiranë dhe në Shkodër. Mes të infektuarve janë dhe 3 mjek e infermier në spitalet publik dhe atë privat. Janë testuar në 24 orët e fundit dhe 19 personel shëndetësor, prej cilve 3 kanë rezultuar pozitiv, si kontakte të mëparshme. Edhe numri të hospitalizuarve ka pësuar rritje. Është shtuar numri i rasteve në spitalin infektiv në qendrën spitalore Nën Tereza. 34 raste të prekur janë të hospitalizuar, prej cilve 6 janë në terapi intensive, 2 janë të intubuar. Nga 1263 persona të prekur nga koronavirusi, në vend janë vetëm 284 persona aktiv me COVID-19 të shpërndarë në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Kamës. Ndërsa numri i të prekurve nga COVID-19 në gjithë globin ka arritur një tjetër nivel të lartë, duke arritur kështu në 7 milion të prekur. Ndërsa numri i viktimave shënoi mbi 400.000. Vatrat më problematike për momentin janë Rusia, por edhe Brazili. Shifrat e koronavirusit shënojnë të tjera nivele të larta. Numri të prekurve në të gjithë botën arriti në 7 milion. Mes të cilëve tashmë numërohen mbi 400.000 të vdekur, fare pranë nivelit të malarjes, dhe mbi 3.1 milion raste aktive infektimi. Aktualisht Rusia ka nivelin më të lartë të infektimeve ditore, ku vetëm në 24 orët e fundit janë identifikuar afro 9.000 të infektuar të rinj. Ky vend vijon të ketë një prej vdekshmërive më të ulta në botë, 1.2%, por nga numri të prekurve, Rusia renditet e treta në botë. Problematike është situata në Amerikën Latine me Brazilin që renditet vendi i dytë në botë pas Shtetet e Bashkuara, ku niveli i vdekjeve dhe infektimeve ditore vijon të jetë i lartë. Presidenti Jair Bolsonaro nga e djathta radikale urdhëroi të mos publikohen më të dhënat më të fundit për koronavirusin. Mediat sipas tij po shfrytëzojnë shifrat për të nxjerrë të vërtetën me situatën e COVID-19 në këtë vend. Po ashtu, Bolsonaro paralajmëroi edhe tërheqjen nga OBSH në shembullin e presidentit amerikan Donald Trump. Meksika dhe Pakistani janë vendet që kanë po ashtu nivele të larta infektimesh ditore, përkatësisht 3600 dhe 4900. Në Iran, COVID-19 ka nisur valën e dytë të infektimeve. Pas një rënje disa ditore, infektimet e 24 orëve të fundit arritën sërish në mbi 2000, por autoritetet thonë se kjo ndodh për shkak të shtimit të numrit të testimeve. Për OBSH-n, Europa tashmë nuk është më një problem, teksa infektimet ditore janë në minimumin e mundshëm. 32.000 maturantë janë nështruar sot provimit të parë të maturës shtetërore, që është ai gjuhëve të huaja, ndryshe nga një vit më parë. Këtë vit testi është vetëm me pyetje alternative, duke hequr ato me shtjellim. Drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore, Rezana Vrapi, tha se janë 60 pyetje për 60 pikë. Për shkak të pandemisë është shkurtuar edhe koha e qëndrimit në provim. Korrigjimi i testeve do të bëhet në mënyrë elektronike për të shmangur grumbullimin e mësuesve. Ndryshime ka pasur edhe në ambientet ku kryhet provimi. Në çdo klasë kanë qenë maksimumi 15 nxënës që mbikëqyren nga një koordinator.
Restorantet e plazhit të Divjakës ka nisur nga puna, ata po përpiqen që të respektojnë edhe rregullat e vendosura, ndërsa thonë se ka nisur menjëherë frekuentimi i tyre nga klientët. Duke u përshtatur rregullave të reja të sigurisë, restorantet në zonën e plazhit në Divjak kanë nisur nga puna. Pjesa më e madhe e tyre kanë shfrytëzuar hapësirën e pyllit për të respektuar distancat e tavolinave. Ne po mundohemi që të përshtatemi gjitha ligjeve, gjitha rregullat vendosura nga ministria. Ka qenë prioriteti ynë domethënë, që në fillim, që me hapjen e restorantit, distanca midis tavolinave, distanca midis karrigeve. Ne i munduar të zbatojmë përpikmëri, gjitha rregullat i kemi marrë. Favori madh për Divjakën është sepse ne kemi terrenin mjaftueshëm që ne mos na pengojnë në punën tonë. Pas datës 18 maj me hapjen e restoranteve në zonën e plazhit ka pasur dyndje të klientëve, por shpenzimet e tyre kanë qenë të pakta. Ju ka munguar kjo liridalja në ambient. Por vere, nëse faturat në para shkonin 100%, sot janë afërsisht 70% po të njëjtëve klientë. Domethënë rezervohen në shpenzime, po. Restorantet në plazhin e Divjakës zën 80% të numrit të përgjithshëm të godinave, ndërsa 20% janë hotelet. Nga sot, shtetasit shqiptar mund të udhtojnë lirisht drejt Kosovës pasi qeveria e re hoqi dje të gjitha kufizimet. Zëvendës kryeministri e Kosovës u kërkoi falje qytetarëve shqiptar për vonesën në hapjen e kufirit. Kush është për? 3 ditë pas nisjes së detyrës, qeveria e re e Kosovës vendos të rikthejë lëvizjen e lirë në kufirin me Shqipërinë. Me rekomandimin e ministrit të Shëndetësisë, kabineti e Abdullah Hotit miratoi hapjen e kufirit mes dy vendeve duke nisur nga e hëna e 8 qershorit. Qytetarët e cilët hyjnë në Republikën e Kosovës nuk do të nënshtrohen masës së vetë izolimit shtëpiak shtaditor. Meshe do të mundsoj liritë e plotëve lëvizjes së qarkullimit të qytetarëve dhe mallrave, në veçanti me pikat më të frekuentuara kufitare me të cilat përkufizohet Republika e Kosovës. Vendimi është i vonuar pasi qeveria shqiptare hapi kufit me Kosovën dhe vendet fqinj që më 1 qershor, edhe pse përgjegjësia për këtë vonesë është e qeverisë pararendse të Albin Kurtit. Zëvendës kryeministra Albulena Balaj Halimaj kërkoi ndjes. Në emër të qeverisë së Kosovës, tu kërkojmë falje qytetarëve të Republikës së Shqipërisë për shkak se ata kanë qenë tepër të irrituar. Ndërkohë që kanë parë se kufiri me Serbinë ka qenë i hapur ndërsa me Shqipërinë jo. Sipas rregullores së Ministrisë së Shëndetësisë, personat që hyjnë në Kosovë përmes pikave kufitare duhet i nënshtrohen kontrollit të temperaturës dhe të dhënave për simptoma të mundshme të COVID-19-s. Ata duhet u japin autoriteteve kufitare numrin e telefonit dhe adresën ku do të qëndrojnë në Kosovë. Ministri i Infrastrukturës Arbana Brashi propozoi edhe nisjen e konsultimeve për rikthimin e fluturimeve. Ndërsa në Maqedoninë e Veriut përgjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 111 raste të reja të infektuarish dhe 2 viktima. Autoritetet do të vendosin sot nëse do të mbajnë ende në fuqi masat shtrënguese të lëvizjes. Komisioni për sëmundjet ngjitse në Maqedoninë e Veriut do të mblidhet të hënën për të vendosur për hapat që duhet ndërmarrë në lidhje me kufizimet. Edhe këtë të diel, qytetarët e gjithë komunave në qytetin e Shkupit, Kumanovës, Tetovës dhe Shtipit ishin në karantinë. Ndalesa për lëvizje do të përfundojë të hënën në orën 5 të mëngjesit. Në krahasim me ditët e kaluara, gjatë kohës së orës policore, është vëritur lëvizshmëri më e vogël, të paktën në disa nga rrugët kryesore dhe bulevardet e Shkupit. Mbetet për të parë nëse Komisioni për sëmundjet ngjitse do t'i propozojë qeverisë kufizime të reja apo do të vendosë për lehtësimin e masave. Ministria e Punëve të Brendshme të Maqedonisë së Veriut informoi se në 24 orët që kaluan në territorin e gjithë shtetit janë konstatuar shkelje të ndalesave për lëvizje nga ana e 154 personave, ku 130 prej tyre janë arrestuar, ndërkohë janë regjistruar dhe 389 shkelje për mosmbajtjen e mbrojtjes personale. Autoritetet franceze lejuan edhe hapjen e muzeve pak ditë pas hapjes edhe të bareve dhe restoranteve. Vizitorët u rikthyen në Pallatin e Versailles që në dallim nga e njëjta periudhë një viti më parë priti shumë herë më pak njerëz pasi kufit me jashtë ende nuk janë hapur. Ishte ndër vendet e fundit Franca që këtë javë hapi bare, restorante e aktivitetet të tjera. Por këtë fundjavë ky vend u rendit në krye të kontinentit për hapjen e muzeve, pasi shumica e vendeve europiane vijojnë t'i mbajnë ato të mbyllura. Mes muzeve të rihapur për vizitorët është dhe pallati i famshëm i Versailles. Hyrja e vizitorëve lejohet vetëm me maska e mjete të tjera mbrojtëse kundër përhapjes së COVID-19. Megjithatë, vizitorët ishin shumë herë më të rrallë në numër
sesa e njëjta periudhë e vitit kaluar. Kjo për faktin se të gjithë ishin vendas, pasi Franca ende nuk ka vendosur për hapjen e kufive me zonën Schengen e më gjerë. Mes 8 milion vizitorëve të vitit kaluar në këtë pallat, 4/5 ishin të huaj. Komisioni Evropian vendosi shtyrjen e afatit të hapjes së kufive të brendshëm deri në datën 1 korrik, pasi shumë prej vendeve anëtare, përfshirë edhe Francën, ende nuk janë gati për të pritur të huajt, pavarësisht se shifrat e infektimit kanë rënë. Italia dhe Greqia kanë rihapur tashmë kufit me shumicën e vendeve të Schengenit. Gjermania i hap në 15 Qershor, ndërsa Spanja ka planifikuar t'i hap më 1 korrik. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të kalojmë tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku manifestimet antiraciste fundjavën që sapo kaloi ishin më pak të dhunshme, por ushtrinë në të gjithë vendin, ndërsa protesta ka pasur thuajse në të gjithë globin. Më pak të dhunshme, por me shtrirje më të gjerë u zhvilluan protestat e kësaj fundjave në Shtetet e Bashkuara për vrasjen e afroamerikanit George Floyd nga policia. Qindra mijëra njerëz mbushën rrugët e metropoleve të mëdha si Washingtoni, New Yorku, Chicago e të tjerë. Parulla si jetët e personave me ngjyrë kanë rëndësi dhe ndalni fondet për policinë, u vendosën nga protestuesit në Washington mes tabelave të emrave të rrugëve, por shkruajtën edhe mes bulevardeve kryesor. Manifestimet ushtrinë edhe në vende të tjera të botës. Në Bristol të Britanisë së Madhe, manifestuesit antiracizëm rrëzuan statuën e Edward Colstonit, tregtar sklevrish me ngjyrë i shekullit të 17. Të shumtë ishin manifestuesit që protestuan para ambasadës amerikane në Londër. Manifestime pati edhe në Gjermani, Francë, Spanjë dhe deri në Australinë e Largët. Protestat antiraciste që morën shkas nga vrasja e George Floydit po grumbullojnë gjithnjë e më shumë njerëz anë kënd globit, duke u shndërruar në një tjetër ngjarje ikon për vitin 2020. Ka qenë ky informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.